Ish kryeministri Sali Berisha tha se nuk ka marrë shkresën që gjykata e posaçme i dërgoi kuvendin atë të cilën theksohet kërkesa për detyrimin e paraqitjes së tij në gjykatë. Në këtë kushte Berisha let kuptohet se nuk do të paraqitet duke këmbgulur se qëndrimi i tij ndryshon vetëm në rast se respektohet kushtetuta, që parashikon autorizimin e kuvendit për hetimin e deputetit. Gjykatësia turpi i drejtësisë shqiptare, europiane dhe botërore nuk duhet të fshihet prapa krimit të saj, por të deklarojë është shkarkuar apo jo nga Sali Berisha në vitin 1996 për shkelje të rënd ligji dhe korupcion. E di çfarë u tha ajo në avoketërve? Nuk jap dorëheqjen, tha se nuk mësullt prova se unë jam shkarkuar. Berisha akuzoi Ramën se me firmën e tij është bërë ndryshimi destinacionit në zonën e kompleksit Partizani, duke shkelur edhe ligjin e sportit, i cili nuk lejonte sekundërta ndërtime në terrenet sportive. Është vërtet se ky vendim është firmosur nga unë, Sali Berisha, me datën 22 nëndorë të vitit 2006, por është firmosur thjesht në rol noteri, mbasi 10 ditë më parë kësaj firme, gjykata kushtetuese me kërkesë direkt të Edi Rams kishte rrëzuar me datën 10 nëndorë 2006 ligjin që i lejonte qeverisë të ndërhynte në vendimet e Këshillit të Rregullimit të Territorit të Bashkisë.